gjën, e nisi. Jo, jo, mbrapa te. O vlla. Mbrapa te. Tha një gjë Selin, the Stine do thoshte quhet. Unë thash mbrapa kësaj, Arushi im ka. Po ja çfarë lidhje ka po kjo? njëjta gjë është. Po çka ka S'ka të lidhje kishin kjo, tu? më bro. Po kaq më mbaroj. Ai hyn kërcen, kërcen thot, pse e përdor ti Stinën? Po se thu, do Po të ti pse luaj tash përdor tutje Stinën? për Stinën. Unë mo. Po çka ka luaj Pra, Stina e po, çka po, luaj ti, po, këtë sa në të kundërt apo i kanë ai. O, Stenaldo, e kupton ku jemi? Unë e kuptoj ku jemi. Ja, pra, Unë një unë unë nesër e kam unë Pse po e nesër e kam Merr, merr, përmend ngoje, prej ngoje, prej dashnisë sime vetëm Ai Pse unë pa pa njerë. përmend? E kam përmend pa njerë. Po pse unë për çfarë përmend? Brenda këtu i kam kryer atë lloj raporti. Pse unë për çfarë përmend? Se sill fare muhabetin më. O Stenaldo, unë për çfarë përmend? Nuk e di për çfarë përmend. Nuk e di për çfarë. Ti e di, Po unë e di, për veten time e di. Edhe unë për veten time e di. Po mirë, të lumë, perfekt. Perfekt. Do luash për Stinën apo tash e tutje, apo? Ha? Luaj ti, majmun. Unë luj për veten. Të shita. Unë e luaj për veten. Shumë të kam vëndu. A the do dal për Stinën. A the në akuarium do dal nëse del Stina. Pse E s'doli kom tani? së mu me dhatë muhabetin. Ha? Pse s'doli? Si e rranc, Ja thash, ministari. Ja për çfarë? Dhe që i manipuluesi edhe Thash me rranc. kohë me vazhdo. Ja ke thënë Ranci. Ta kam thënë ty aty. Me ty e kam bërë. Ranci bro, ranci, do dal kur del Stina, pse s'doli tani? Për like Ha? është i pari. Se s'ta ka një kor për do, tash e përdor Stinën. Le Stine, quhet, quhet, plus, plus. Po e ka nej. Kam qenë Bravo, bravo, Iseni, po jem të fol me të, po s'ki nevojë gjithë si fëmijë mu sill, seriozisht. Po ti je fëmija i parë këtu më. Asha, zoti keni ardhur argumente me Ti bo je si fëmija fëmijë, i ose, parë. a, Ah, seriozisht. Po ik, më ik, Si ik. fëmijë ose. Ik, dil jashtë. Dil Si jashtë. fëmijë ose keni Dil jashtë. Po pranoj që Dil jashtë. se ka me dol kur Dil del, pse jashtë, s'dole? Jashtë, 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 jashtë. Bravo, jashtë, jashtë. kulleri, hajde. Kullera, kullera. Kullera. Po kur të vish ti në Shumë moshën time argumenta do të jesh forta kullera. keni, a seriozisht. Kur të vish ku? Ku në Tirana me ti taku çunat a? Apo? A, do të vish. Pse më the? Do vish. Hajde në Tiranë takosh me Po, çunat, a? Po. Çaj bjen kjo? Po. Çaj bjen kjo? Hajde, hajde. Çaj bjen Hajde, kjo? ti prezantoj unë. Po çaj bjen kjo? Ti prezantoj unë. Ha? Ti prezantoj Kallzoj unë. çaj bjen kjo? Gjithë ti prezantoj unë. Kallzoj çaj bjen kjo? Unë ti prezantoj. Kallzoj publiku çaj Me bjen mu kjo? do futesh në Hajde në përpave, Tiranë takoj me çunat. Çaj Në bjen për kjo? klabe nate. Me Çaj bjen mu. kjo? Mu do më kërkosh. Çaj bjen kjo? Do më kërkosh mu. Do thosh ku je se dua dal Çka kena me pi? Kafe, çaj, çka kena me pi? Qa dush ti? Qa dush ti? Po, a? Edhe konjak. Bravo. Ama. Një minutë paqe. Lutem. Një minutë heshte. Jo, heshte. Takoj po me paqe, çunat, a? paqe. Bravo. Okej. Pyet Mateo, Kur se s'ki edhe ça me Mateo thonë, është hajde takoj me për çunat. kafe, Kur s'ki argument, hajde takoj me çunat. Okej. Jo, shpjegoj edhe Mali. Si argument bro, nuk i argument për kurrgjë hiç. Tiranë të respektojnë që më tha dhe një kafe. Do luaj për